Ndërkohë që Ministria e Shëndetësisë njoftoi se është dyfishuar personeli mjekësor dhe janë shtuar masat për kontrollet ndaj koronavirusit, në aeroportin Nën Tereza duket se asgjë nuk ka ndryshuar. Vetë udhëtarët shprehen se nuk ishte kontrole për koronavirusin, por vetëm shpërndarje flet palosjesh. Kina duhet paraqitet në një vend të veçantë ose kush ka udhëtuar me njerëz që vinë nga Kina? Nuk kishim kontrole. Ka patur, po jo aq shumë. Tek juve tani që jo, jo. Asgjë. Normal. Të çdo ganimin e verdhën. Para lajmërimet e pasagerëve përmendej Kina, por nuk kishte ndonjë problem. I vetmi informacion që përcillet është se si duhet e lajmëruar për të ruajtur një higjienë më të madhe. Shtim masash ka patur në portin e Durrësit. Këtë fundjavë me dy tragjedet e barit kanë hyrë në Shqipëri rreth 446 pasagjer. Sipas mjekut përgjegjës është ushtruar kontroll, por nuk kanë rezultuar probleme. Nuk ka pas probleme shëndetësore sepse edhe deklaratat që lëshon stafi i tragjedeve, ato janë porositur që të pyesin, të marrin informacione edhe për në një rast përveç policisë kufitare, por në të kufirit që intervjisojnë për në një rast tranziti që vi nga Kina apo në një vend tjetër i prekur. Edhe në pikat e kalimit kufitar me vendet fqinje, situata paraqitet normale.